Ekonomia e Shqipërisë po performon pozitivisht. Vlerësimi i fundit vjen nga Fondi Monetar Ndërkombëtar në raportin e vjeshtës për ekonominë globale, ku ka rishikuar në rritje projeksionet për vitin 2024 për Shqipërinë, duke vlerësuar se ekonomia do të rritet me 3.3% nga 3.1% që ishte vlerësimi i kaluar. Ecuria pozitive sipas Fondit Monetar Ndërkombëtar do të vijojë edhe vitin e ardhshëm, edhe pse në vlera të ulta, pasi pritet që ekonomia të rritet me vetëm 3.4% në 2025-ën. Motorët kryesor të rritjes ekonomike mbeten turizmi dhe ndërtimi, fakt ky i konfirmuar edhe nga Instat ku rezultonte se këto ishin dy fushat kryesore me peshën më të madhe në rritjen ekonomike në 6 muajorin e parë të vitit, kur PBB-ja u rrit me afro 4%. Në vlerësimin që është bërë ekonomive të Ballkanit nga FMN, rritjen më të lartë thuhet se do ta ketë Serbia këtë vit me 3.9%, ndjekur nga Kosova me 3.8% e Mali i Zi me 3.7%. Më pas është Shqipëria, për të vijuar me Maqedoninë e Veriut me 2.2% dhe në fund Bosnjë-Hercegovina me 1.6%. Ky parashikim i FMN-s është thuajse në të njëjtën linjë edhe me vlerësimin e fundit të Bankës Botërore, e cila pret po ashtu që ekonomia e Shqipërisë këtë vit rritet me 3.3%, ndërsa qeveria pret që ekonomia përgjatë 2024-s të ka vlera 3.8 deri në 4%.